Qështë do shështë një eja Renis Alaska, soprano, pranë teatrit Tomtate Oper dhe Baletit, e cila hapi si pari në Qështë do shështë një, sepse në datën 30 dhe 31 mars do tjetë festivali 19 ndërkombëtar i vokalit operistik Maria Kraja. Falenderojmë dhe Igli Rapaj, muzikant, faleminderit që ishe, do të takojmë edhe pak më vonë. Nuk e vetëm ti hapë vetëm si parin me këtë këngë të mrekullueshme shqiptare, Margjelon. Po do tjetë dhe një shoshni dhe artiste jashtëzakonshme që na presin tek tavolina, që do na shoqërojnë me Fër, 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 ma bon fustani. Kishin ditë, kishin marrë një fustan. Do të nisim prezentimin me artistën më të madhe shqiptare, Ula Gace. Bravo! Po t'ishtë që ke jeli, kishin që të shoqënia. Benvenuta, benvenuta. Dikur le doja shkrimet e saj, ajo sot vjen në rolin e zëvëndësës Maria Krajës, i Vatiso, mirë se erë. Bravo, ju! Direkt nga La Scala. La Scala shumë e madhe, Benjada, jo vëtëm Itali. Sa tjetër, unë vdes për La Scala. Enkeleta, të kanë qëtër dhe yli i ri sopranos nga e madhe Armonela Jaho. Diku ka qenë kolegë me mua, pastaj umor me këngë, tani është bërë dhe më i madhë. Tu vjen në rolin e producentit Klevi Saliaj. Mirë se erdhe, Klevi. Mirë se erdhe. Është një deri madhë për mua, që gjithë artistët nga e gjithë bota kanë ardhur këtu, tek Marie Kraja. E qëfar kam që... Në fanë. Oj, rrim, jenë vetë, ku është Zana Qela? Nuk e pëjumë pa Zana Qela. Zana Qela nga ka lëshuar teritorin, ka lëshuar mua dhe Klevisit. Unë jam zëdhënse, flasë për festivalin Maria Kraja, pasi e kam dië kur si gazetare kulturë, tashmë mundet të flasë për të, kurse Klevisi është drejtori ekzekutivi festivalit, producenti festivalit. Po, jo vëtëm ju të dyve, ja ka lëshuar dhe drejtimin Enki Lejdes. Ka lëshuar. Unë nuk e di se qa ke bërë ti që ta ka lëshuar Zana dhe ka shumë besim të këti. Dhe gjo, në fakt, edhe unë kam qënë shokuar kur më sa për e të parë që du të prezentoj, por ajo ka një intuit tjerë zakonshme për të nuhatur talentet të gjdo njëri, dhe besoj që e ka kuptuar këtë pjesime, por duhet them që unë jam e familiarizuar me këtë format, sepse është një festival operistik, dhe jam shumë brënda këti formati, kështu që më vjen pak më natyrë. Ti bënd të dujnë të La Scala, jo më të hatin komptar të operës baletit, që po po me nge Leda? E cila, kur unë mora vesh, po do jenë dhe shumë artistët tjerë pop, thash, Aurela Gace, një Lakatundi, është marrë gjithmonë me muzikën e letë, populore, tjera, tjera. Qa lidhe ka Aurela me Marie Krajan? Më falë, se ta di, po, ta them, ashtu si që unë e me ndova. Pa filter. Sepse ti nuk e di se qëfar do të ndovë. Janë disa martesa, o Ervin, që ndovin. Thua ti, shikon dy njerës dhe thua, që ka lidhë ta të dy bashkë. E kupton, e një të gjithë, do të ndodhi kjo martes, hajde të shikosh. A da shi deli fëmija të bukur. Pashami. Po? Ashtë pashami ndorë kjo martes, po. Më më këtë martohështi, se me skerdin e dim, po.
Artistikisht, në Enkeletë. O, dy diva tash, o, sa bukur. Me sa këngë, si funksionon, Iva, do më thonë? Në natën e tretë, në natën finale, 8 artistë muzikës e letë shqiptarët do të këndojnë me finalistët e festivalit Maria Kraja. Kemi Eneda Tarifën, kemi Juliana Pashën, kemi Era Rusin, kemi Venerën dhe Lindin, sepse i them të dy bashkë. Po, se janë qirë të dani ku do bashkë. Nuk kemi ndarë kësa rave. Po, kemi tjetër mos kemi. Elhajda Dani. Elhajda Dani. Kamela Islam. Kamela Islam, një super kast. Është Aurela me 40 pompa. Aurela, ti bashkë me koma, ti bësh të pompa? Të ti bësh aty. Po ku me Engelejda? Po mimi banë Engelejda. Nuk bëhen me fustan mbrëmje pompa. Do ishme fustan mbrëmje. Unë nuk do vesh fustan mbrëmje. Më shtepë se më shkoj vonë. Nuk më kanë thuar si Aurela, nuk më kanë thënë hajde Aurela dhe bëhu një gjë tjetër. Këto ta shofësh rrugës, se me fustan mbrëmje do shkojmë ne që jemi publik. Në këtë mënyrë, opera, muzika operistike, ka një shtrirje pak më të gjerë dhe për një publik që nuk është mësuar që të shkoj ekskluzivisht në opera. Jo, këtu kryon një publik të ri? Do, absolutisht, dhe... Si ta përkoj mirë ta se për të pun të kemi marë. Dhe në këtë rast, sigurisht që dhe pritshmërit janë shumë më të larta. Dhe pritshmërit janë më të larta. Nuk do këndojnë arje operistike, po do këndojnë këngë lirike. Këngë lirike nga më të njohurat të repertorit botror dhe të repertorit shqiptar. Enkeleta, kam një fytyrë për ty, nga Maria Kraja te La Scala. Tani si ti po shkëlqen edhe si prezentuese. Ndoshta po i hap syt edhe te La Scala të prezentosh. Hajde, do të ngjoja një ardhmë ata. Në La Scala vetëm mund të këndosh. Nuk është mundësia të prezentosh. Kështu që nuk është kjo. Po, ikën ai. Vogël, vogël po të buxheta jo, Mariana. Bëja një. Por me gjitha ato, unë kam parë Enkeleidën në skenë duke prezentuar vitin e kaluar. Dhe vetëm e gjithë që thashtë, ashtë wow, mirë që nuk ka kosë, sepse do t'ju kishtë nëzirë në pension. Po, pra ma, dhe rrugë e në pension, ja. Nësë në fenqërë. Po, dhe lakë. Nuk i po, thuaj, mirë që nuk ka kosë, do fute edhe në muzikën pop, pas ta edhe. Duke qenja që Amerika... aty duke qenë që jam rritur, duhet eksperiencë, edhe nevojitën shumë njojit, dhe më thënë, connections janë gjithë gjë. Si funksionon këtu, sepse edhe agentët janë një nga elementet më kyqe. Këtë viti do e shumë e lumtur se nuk ka një, po ka disa konkurent nga Amerika. Nëse Maria Kraja ka kërkuar, festivalet zakonisht kërkojnë që të futen Europa, po në Amerikë, këtë vit ka ndodhur një gjë shumë e mirë, agjensi të posaçme na kanë kontaktuar që me mbarimin e edicionit të 18 dhe kanë kërkuar që të lançojnë festivalin në webet e tyre dhe ka patur një boom të jashtëzakonshëm nga Amerika të konkurentëve siç ka patur nga Australia, nga Zelanda e Re, nga Japonia, wow, nga Kina. Gjeografie. Kështu që këtë vit festivali super ka një shtrirje të jashtëzakonshme, patjetër që Europa është prezente, por që Japoni, Kinë, Korea, Amerikë, Zelanda e Re, Australi, janë për e të parë. Dhe me thënë scouts që i kërkojnë këto talente. Që i kërkojnë edhe. Pa tjetër që i kërkojnë, sepse... Për më lartë në karierë. Në juri këtë vitë, përveç se janë drejtorë që vinë nga teatri i Vjenës, i Spanjës, janë edhe dy kompanit më të mëdha që egzistojnë sot, njëra është londineze, drejtori i saj do tjetë në juri, por është edhe i madhi Ariozi, që është Ariozi Management, është një nga kompanit më të mëdha në Europë dhe në botë. Mund të them që ai menaxhon Placido Domingon, menaxhon dhe Enkeleidon. Enkeleidon. Fati. Kështu që patjetër, aman vetëm një kërkesë kanë Klevi. Po. Asnjë agjent nuk lejon ta marrë Aurel Agatën. Jo, jo, jo. Kthe mali. A di pse? Ta them mut. Ha, mi thuaj. Po kush do vi këtu? Po kërkesë ta flas. Detea. Ej, po. Në rrallën e po flisim për konkurent nga gjithë bota, po dhe Renisa ka qënë në Greqi në periudën kur ka konkuruar për Maria Krajan. Oh, erdhe engës për Maria Krajan? Po, dhe është këthyre në Shqipëri dhe më thuaj pak si ka ndryshuar jeta jote pasi ti konkurove në Maria Kraja. Atëre, unë sa po pash lancimin e konkursit të madhë Maria Kraja, vrapova drejt Shqipëris, pse jo për të marrë pjesë edhe unë, si gjithë konkurentët si shqiptarë, si dhe të huaj. Në 2015 apo 2016? 2016, okay. Ka qënë, po, në 2016. Dhe aty kam patur fatin që të fitoj çmimi Song Prize. Brava! Në këngën Margjele, si që të e E të ndodhit në instrument? Filova punë në tati. Oh, ja! Tani, me që kemi talentet ku të ftuar, një tjetër kryeve për Granata, do doni ta dëgjoni prej teje dhe prej Iglit. Skena është për ty. Bravo! Bravo! Bravo!
Menisa, kjo është vetëm një pjesë që do të shihni juve tek Maria Kaja, çfarë zëra është jashtëzakonshëm që kemi. Faleminderit që ishe sot. Do ulemi se jemi det për mbylljes. Klevi do bëjmë një përmbledhje se çfarë do të ndodhë. Dynet fantastike. Edhe rëndësia shumë e madhe që Zana Cela ka 19 vjet që e ruan këtë festival në Ajkën e festivaleve jo vetëm të Shqipërisë, por të mbar botës. Dhe që trashëgon ajo gjatë. Dhe që e trashëgon, dhe unë e falenderoj që më dha besimin për të vazhduar traditën e festivalit, edhe jam shumë i lumtur për këtë gjë, por më lejo Ervin të falenderoj për zëvendësimin Top Channel që hapi dyert të vit për festivalin, sepse atjetër është viti i parë që ky festival bëhet këtu, edhe dua të falenderoj Ledionin, Sarën edhe Lorin që kemi punuar shumë ngushtë për ta sjellë festivalin ndryshe, sepse dua të përmend një detaj tjetër që përveç Enkeledës në dy netët e festivalit kemi rrëmbyer nga Top Channel dhe një tjetër figurë. Është gazetari mirënjohur Blendi Sale që të da bashkë shoqëroj dhe me pjesëmarrjen e Vikena Kamenicës, e cila është edhe antare jurie, por njëkohësisht ka edhe një rol shumë interesant këtë vit në festival që nuk është bërë vitet e tjera. Dhe që do të besojmë do të jetë me shumë sukses, por që do të ketë një rol të vështirë duke u përballur drejt për së drejti me konkurrentët. Kështu që di Vikena, di se ai shumë vite eksperjenca ka Vikena, do di ta menaxhoj shumë mirë. Iva nga pikpamje gazetareske, çfarë rëndësie ka ky festival? Ne kam parë të rritet nga viti i parë që ishte një festival kombëtar i vokalit operistik, themelusja e festivalit Zana Cela pati idenë që ashtu siç këngëtarët e muzikës së lehtë kanë festivalet e tyre ku bëhen të njohura, pse jo dhe këto konkurse përpara jurist mos ishin në formën e një spektakli. Dhe në të tillë mënyrë festivali ka ardhur duke rritur pjesëmarrjen, së këtë vit, Australi... këtë vit kemi nga gjithë kontinentet, nga Australia, nga Zelanda e Re, nga Kina, kemi një përfshirje shumë të madhe botërore dhe festivali sa vjen dhe rritet për të bërë gati për vitin tjetër, për vitin e 20. O, ajo që unë do theksoja është që kemi gjetur, vazhdojnë gjëja që më pëlqen, që ka mbështetje në gjithë gazetarëve të kulturës, të emisioneve televizive, të cilët ma kanë bërë shumë të thjeshtë punën e marrëdhënies
marrëdhënieve me publikun që na kanë hapur dyert ashtu si dhe ty sot pa dhe të tjede, duket. Patjetër do të bëni gjëra cilësore. Të duket në këtë moment, në këtë moment kur ti mendon që bota po shkon drejt klikimeve dhe ti thua që nuk ka më vend kultura, jo, për kulturën ka gjithmonë vend, fakti që shiten biletat, që sallat janë plot, fakti që fakti që në Top Channel do jenë të dyja netët live tregon që për gjërat e mira, për gjërat për kulturën ka gjithmonë vend. Dhe ky është një live në data 30 dhe 31 mars, ditën e Teatrit Kombëtar Kopës Baletit. Duhet të ketë ndoshta disa vende, platet kryesore janë ashtu. Biletat janë drejt fundit, kështu që ata që nuk e kanë bler ende biletën, të vrapojnë. Të dyja netët janë pa diskutim të jashtëzakonshme, edhe ky festival uroj që të jetë i jashtëzakonshëm për të hapur rrugën e bashkëpunimit ndër vite me Top Channel, sepse ka qenë realisht super i suksesshëm. Faleminderit shumë. Ndërkohë që ju pres Teatrin e Operës. Patjetër, faleminderit shumë. Dua të shtoj diçka të vogël, se bëm pak shaka, por në këtë tavolinë dhe në atë skenë do të jenë artistë të mrekullueshëm. Është gjini shumë e vështirë. Do me thënë, kur ne provojmë do njëherë që të ngjitemi në falcet, dhe është shumë e vështirë. Aq më tepër pastaj të arrish edhe të përcjellësh emocion, të bësh artistët tanë në botë kanë bërë sallat të ngrihen në këmbë dhe duart rokasin me minuta të tëra. Kështu që ne kemi shumë talente dhe më vjen shumë mirë që jam pjesë, qoftë 3 minuta, shumë bukur, ajo. Faleminderit shumë. Komplimente edhe për ju. Ju uroj suksese të gjithëve, Engeleda, Iva, Aurela dhe kolegeve të tua, edhe ty Reniza, edhe ty Kleviz, Zana, të përshëndesim dhe të puthim fort, na mungove pak sot ne të përmendëm. Do afrohem bash avash tek Aurela. Do më premtosh që ti, të lutem, do më premtosh që s'do marrësh si natë. Jo, unë sot kërkoja si gjë, vetëm do më thuash do më marrësh si natë apo jo. Të ardh çam. Jo, jo. Vetëm. Jo, jo, vetëm do më thuash do më marrësh si natë ose jo. Po ma bëre me hile, do të marrë. Jo, me hile dhe ashtë jo, po unë kërkoj ndihmën e regjisë, se do të dëgjosh diçka. Për ty unë do lëviz, pa le do lëviz. Gaxha, të kujtohet kur kemi kënduar bashkë këtë ndime plas, pa të kishtë, ma ke ende e zërtize, unë nuk kisha dhe ashtë në formë dhe kënduar. E tani në të këtë të ndë e të dua, në kam fiksim. I vëdëm shumë njërës. Po, me qëra unë e kam provokuar e ndalë që si partizan, madhëve në një altar, duke bajt e limit e kam patur pjesë të limit. E vërtet. Dhe i kam oceluar në vetëm qiftin për gjithë për nishmet të parin, dhe fundit sigurisht të fundit të parin, vetëm. Ma presë mua dhe shirin për dhe gjithë atyre që duan. Dhe kam për zemë dhe kam kësot të këndojë në pjani një version të gjashtë që i që kam këndojë se nga originali ka vlerë. Ta njështë ti themi jo, Flori Momajesit. E falendrojë shumë njështë, u të gu shumë zemërgjërë, shumë dashamirës. A i të ka shumë gjanë, realisht. Edhe unë, është e dy anshme. Pa. Respektit e dashuria është i dy anshme. Ta një thash, sa këtë marrë shumë në atë mua, më mi merë Flori Momajesit. Jo, unë duash realisht që ti ndihesh komode, nuk duash realisht, po fansat kërkojnë këtë këngën edhe shumë nga repertori ju, thash, me që po vjen Aurela, i bëm dhe jehon Maria Krajës, në fund fare, ti lëm dhe një shije nga Aurela si artiste. Në fakt, Flori, është e vërtet që Flori këtë këngë ka promovuar shumë, sepse e do si këngë dhe sa po ka dalë kënga, me njëhera i bëri një cover vetë, nga ashtu e ndjehu, sepse artistët kështu janë, e ndjehin dhe e bëjnë. Ti nuk disa herë ma ke kërkuar. I gërish me... Këngën, këngën. Dhe tani, mënyrën se si e ke reguluar, unë nuk mund t'i them jo Florit. Bravo, Aurela! Faleminderit shumë. Sepse dohet të të bëjë dhe një dhurat nga Flori, që të regon dhe bashkëpunimin që ju keni me njëri tjetën. Atërë, Flori, do mjavë shtjallën që me njërë do kënjosh një këngë tani me njërë. O, shumë mirë, bravo. Se si mendove t'i kështu me njërë, ka këta, s'ka marru të këtë direktur. Pra, ja një gu me dy zojqë, ka ardhë dhe mjeshtri, Lambert Jorganzi që do të shëqëroj. Hajde, mjeshtër. Sonte, ma thua
Faleminderit shumë. Ja ku bën gjithë bash. Aurela, faleminderit që jeni. Je shumë mirë, faleminderit. E fitove një këngë nga Flori Mumajeti. Ta shikoj ty do të vi. Tak tak. Po bjerë ti telefonit. Jo vetëm për të gjetur Top Channel-in. Faleminderit që ishte sot prezente Aurela dhe gjithë artistëve. Do shkojmë në publicitet se pastaj pas publicitetit do vi një tjetër artist nga Kosova, Korap Saqiri. Aurela.